Ndërmarrja publike e tregut do të aplikoj për projekt në kuadër të bashkëpunimit ndërkufitar me Republikën e Bullgarisë. Siç na njoftoi drejtori i kësaj ndërmarrje Elir Saiti, përmes këtij projekti ndërmarrja tregu planifikon të modernizojë kapacitetet e veta. Në shumicë votov kaloi programa e ndërmarrjes publike tregu gjatë banë Komanov. Përveç pikave tjera, unë do të përmendi një ndër ndoshta një moment shumë të rëndësishëm edhe për ndërmarrjen publike, por ndoshta edhe për qytetin e Komanovës, është aplikimi për projektin ndërkufitar me Republikën e Bullgarisë, konkretisht me qytetin e Jakorudës. Bëhet fjalë për një projekt shumë të madh që besojmë se aplikojmë posa e po, po besojmë se do të fitojmë këtë projekt dhe do të jetë një ndër investimet, ndoshta më të thënë, më të mëdha për ndërmarrjen publike tregu gjelbër në Komanovë. Çka parashef ky projekt? Projekti parashef, sigurisht dhe ju e dini, tregu i gjelbër është ndarë në 4 pjesë. Do të jetë mbulimi i pjesës së parë, pjesa e dytë do të jetë ndrimi i kulmit dhe pjesa e tretë do të jetë mbulimi me, ne i them me ato si lloj plastike me leksan, që do të jetë një përfitim për ndërmarrjen publike edhe në investim, por edhe në energjinë elektrike. Pasi si ndërmarrje publike kemi harxhime të shumë të mëdha në shfrytëzimin e energjisë elektrike. Ky projekt do të jetë vetëm një fillim i projekteve të shumta që do të pasojnë në ndërmarrjen tonë publike, duke cekur edhe përkrajën pa rezervë që jep ministri i pushtetit lokal që vjen nga qyteti i Kumanovës, bashkëpartiaku jem Lirim Shabani. Besoj se është një fillim i mbarë edhe do të mundohemi të bëjmë kushte optimale si për ndërmarrjen tonë, po mbi gjitha për klientët të cilët i shfrytëzojnë vendet edhe tezgat në ndërmarrjen tonë publike. Mendoj se me një punë shumë të mirë edhe me një punë dinamike edhe palosme me një vullnet shumë të madh, do të bëjmë shumë punë të mira dhe të mëdha për ndërmarrjen publike tregu gjelbërt. Në rend të parë planifikohet të ndërrohet kulmi i tregut, me çka synoi të sigurojnë kushtet e punës për tregtarët si në stinën e Verës, po ashtu edhe në atë të Dimrit, dhe mos të vitrit ngjecja e punëve, sikurse gjatë ditëve të fundit, me shras për shkak të temperaturave të ulta, shumë tregtarë kanë boshatisur tezgat e tyre.